Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi e gjmehin, dhe jenë për Allahun e lartësuar, mëshira dhe pacha e profetit e më Allah qoshën profetin tonë, alehi salatu e selam dhe të gjithë ndjekësit e pasosit e ti. Lezër të ndëruar, vazhdojmë me serinë e mësimeve të libri të shekhu të iminit, me gjlisët e muajt e Ramazanit, dhe sot jemi në me gjlisën e njëmdhjet, tema e se cilit është vlera e ledzimit të Kuranit. Të nderuara xhirues, Allahu i madhruar thot: Pa dyshim, ata që lexojnë librin e Allahut, falin namazin, japin fshehtazi apo haptazi nga ajo që u i kemi dhënë ne, pra japin sadaka, japin zakat, mund të shpresojnë në një fitim që nuk do të humbas, pra një shpit, në një shpërblim të pafund kur ata zbatojnë këto uh, veprime të përmendura në jetë, që i li është ledzimi i libri të Allahut, falja e namazit, dhanja e sadekas, qofta e hapur, apo fshetas. Ledzimi i kuranit në derua vlezër, është njën nga adhurimet më të mëdha që i kushtohet Allahut të lartësuar, sido mos gjatë muajt e Ramazanit. Djetarë thonë që ledzimi i kuranit është dy lojesh. Loj parë është ledzimi i dispozitave, pra një formë figurative, që nuk kupton. Besimin e gjithë shka e që thuhet në kuran, zbatimin e të gjitha ligjeve, dispozitave që përmenden aty, ty, dhe duke qëndruar ndruar lark lesave, harameve, dhe duke zbatuar një, kosor, një të gjitha urdrat që përmenden të klibri Allahut. Loj dytë është ledzimi i fjalve të Kur'anit, ledzimi që njëhet të kënjërzit mbarë. Në lidhje me leximin e Kuranit ndërwa lazer janë përmendur shumë argumente. Qofshin ajete po hadithe që tregojnë vlerën e madhe që ka leximi i Kuranit, qoftë leximi i plotit i tij apo i disa sureve apo i disa ajeteve kuranore. Ndër këto do përmendim disa hadithe të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Një prej këtyre haditheve është: Më i miri për jush është ai që mëson Kuranin për vete dhe u mëson dhe të tjerve. Po kështu profeti Ali Salatu Selam thot, a i cili, a i person që është specialist në ledzimin, në mësimin e Kuranit, pra që e ledzon bukër e mëson mirë për mendësh, është në gradën e engjive të ndëruar, kurse a që e ledzon do bët Kuranin dhe gjenë vështërsi duke e ledzuar, do të ketë dy shpërblimi. Dhe dhjo të arthonë dy shpërblimi, shpërblimi i parë për ledzimin dhe i dyti për vështërsi. Një ati thjetë e profeti Selaloj Selam thot, Shembulli ati që lexon Kur'an i ngjason frutit të citrus. Aromën edhe shijen i ka të mira, kurse shembulli i besimtarit që nuk lexon Kur'an i ngjason hurmës, e cila shijen e ka të mirë, e ka të ëmbël, por nuk ka aromë, sepse është besimtar mirë, por nuk e zbukuron besimin me leximin e fjalës së Allahut. Pa kështu, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë Lexojeni Kur'anin sepse ai do të ndërmjetësoj ditën e kiametit për ata për ata persona që e lexojnë. Gjithashtu profeti sallallahu alejhi dhe sellem thotë, a nuk dëshiron ndonjëri dë për ju që të shkojnë në mëngjes në xhami, të lexojë një ose dy ajete nga Kurani. Dhe kjo është më mirë për të sesa dy dëve. Nëse lexon tre ajete është më mirë sesa, Rdv. Nëse 4 Nëse lexon 4, ajete është më mirë për të se të ketë ose të fitoj 4 deve. E kështu më rraf. Pra sipas ajeteve është edhe numri i deveve në uh, nivelin në gradën e shpërblimit. Një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi dhe selem thotë: Kush lexon një shkronj nga libri i Allahut, pra nga Kurani, për çdo të till ka shpërblim dhe ai shpërblim është i barabartë me 10 të tilla. Pra lexon një shkronjë, ka një shpërblim, Allahu dhe të fishon këtë shpërblim duke i dhënë për çdo shkronjë, për çdo gërm, 10 shpërblima. Shpërblime. Thotë për vazhdon hadithi profeti Ali sallallahu alajhi wasallam duke thënë, nuk them që Elif Lam Mim është një shkronjë, por Elifi është një shkronjë më vete, Lami është një shkronjë më vete dhe Mimi është një shkronjë më vete. Gjithashtu profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë, "Ky Kur'an është gostia e Allahut." Prandaj, prandaj pranojeni gostin e ti sa të mundeni. Ki kuran është litari i forti Allah dhe drita e qartë dhe shërimi i dobishëm. Kurani është mbrojtje për atë që kapet pas ti dhe shpëtim për se cilin që e ndjek dhe kështu nuk dëvion që të kritikohet. Pra Allah, uh, kurani nuk, nuk mund të dëvioj që të kritikon nga njerëzit. Nuk shtë që të ketë nevoj të drejtohet. Mrekulit e ti nuk mbarojnë kur dhe nuk vjetrohet kur lexohet dhe përsëritet shpesh. Natyrisht e hadith e bëjnë të sakt disa dietar. Disa të tjerë thonë që është fjalë sahabiu. Të nderuar agjërues, këto janë disa nga vlerat e leximit për atë që kërkon shpërblimin dhe kënaqësinë tek Allahu i Lartësuar. Shpërblime shumë të mëdha për punë ka të vogla. Vërtet është i mashtruar ai person që nuk i eprëndsi ledzimit kuranit. është hum i humbër ai që i ikën fitimi për duar dhe nuk mund të kompensoj më vonë. Këto vlera që përmendëm janë për ledzimin e plot të kuranit. Në disa adithet të tjera, profeti S.A.S. ka përmendur vlerën e disa sureve, si që janë surja vlerë e surës Fatiha, surës Bëkare, Ali Imran, Ikhlas, Felek, Nas, ajetit kursi, e të tjera si këto. Prandaj, ne si musliman, në këtë muaj të nderuar, në këtë e, gjendje, në këtë situatë në të cilën kërkohet që të afrojemi më shumë të këllahu i lartësuar, të përpichemi sa më shumë të aletzojmë libri në laut, këtë liber të begat. sepse është muaj i Kuranit, në të cilin ka zbritur Kurani, ledzimi që ati muaj ka shumë të e përshpërblime, ky muaj ky Kurani dhe ky muaj kanë cilësi dhe veçori të ndryshme nga muajt tjer. ja e tjerë. Xhibrili alayhis salam ia ja prezantonte e përsëriste bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam Kur'anin çdo vit nga një herë ndërsa në vitin që ndroroi jetë i dërguari i Allahut të lartësuar e prezantoi Kur'anin tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe e përsëritën së bashku dy herë me qëllim që të sigurohet dhe të fiksohej ashtu si që duhet Kuranin. Ndërruar dhezër, djetarët dhe muslimanët e shekujve të partë e islamit e shtonin shumë ledzimin e Kuranit gjatë muajtë Ramazanit. Sa nga njëherë me ndonë se ku e gjetën kohën ata për të ledzuar ka shumë Kuran. Ledzonin Kuran gjatë namazit, ledzonin në kohë të lira, pa reshtur, pra ishte muajtë Kuranit, prandaj edhe e pënin rë një rëndësi të veçant lezimit të kuran gjatë ti muaj. Djetari një orë zuhri, Allah më thoshte, kjo është muaj i lezimit të kuranit dhe i ushqimit të të varfërve. Kurse imam Maliku, Allah më të kur felon të muaj Ramazanit, i ndërpriste të gjitha mësimet të hadithit dhe me gjliset e dijes dhe lidhej vetëm duke lezuar kuran. Kurse, Katadja, Allahum shiroft gjithmon e plotëson të ledzimin e Kuranit, pra bënd të hatme, në gjdo 7 dit, kurse gjatë muajt e Ramazanit e përfundon të ledzimin e Kuranit gjdo 3 dit, kurse në 10 dit që në fundit të kti muajt e ledzon të, të gjithë Kuranin gjdo dit. Ibrahim në haju Allahum shiroft e përfundon të ledzimin e Kuranit gjatë Ramazanit në gjdo 3 net, kurse gjatë 10 dit që në fundit në gjdo 2 net. Një dietar tjetër e Suedi e lexonte të, të gjithë Kur'anin çdo 2 ditë gjatë muajit Ramazanit. Prandaj të nderuar vëllezër, duhet që këta dietar të heshëm të shekujve të parë ti marrim shembuj për ne sepse janë njerëzit më të përzgjedhur, janë njerëzit që kanë jetuar afër kohës së profecisë, kanë jetuar me sahabet. Prandaj lypset nga ne të ndjekim rrugën e tyre me qëllim që të jemi nga njerëzit e nderuar, nga njerëzit e pastër që shfrytëzojnë kohën për adhurim. Vërtet që në këtë kohë duhet të shfrytëzojmë të gjitha momentet dhe orët e natës dhe të ditës me punë dhe vepra të mira që na afrojnë tek Allahu i plot fuqishëm dhe falës sepse veprat e njeriu ikin dhe përfundojmë shpejt, pa ashtu dhe koha ikën, si të ishin disa momente e nga dita, i lutëm e Allah të lartësuar që të na falet në mshiroj, i lutëm e Allah të na japë sukses të lidhemi më shumë dhe të aletzojmë librin e Allahut, velhamdulillahi, robbil alemin.